Këshilli i Bashkisë Shkodër miratoi rregulloren për mbetjet e ngurta në territorin e Bashkisë Shkodër, e cila parashikon xhoba për të gjithë ata që ndotin mjedisin. Këshilltarët ngritën disa pikë pyetje lidhur me këtë rregullore për mbeturinat, ndërsa kryetari i Bashkisë Shkodër Benet Beci tha se duhet të shpërndahet mesazhi për një Shkodër të pastër. Një makina që malle që kanë lënë në një zonë pedonale dëmton ngurtë. Aty para orës 12 është ndalume me kalu çfarëdo lloj mjetit dhe hin makina plena veç në orën 10, 11 maksimumi. Kush e kontrollon këtë orar? Se ne kena fut sa hera dy në makinave, e para dëmë të mbizneset. Shqecimi juaj për pedonalin është me vënd, kemi marrë videon, kemi konfirmuar dhe operatori si për marrës ka marrë gjobë. Kushat e plenave nuk mund të vendosen për para farmacive, qendrave shëndetësore, institucioneve dhe na sot kena shumë institucione që kanë kushat e plenave para. Dhe këto janë lviz e alviz nga populata. Aji është problemi që kemi pas, ne pikat kanë qenë përcaktuara, por në lëviznin. Rregulloria parashikon edhe marrjen e masave administrative për ata që bëjnë këtë punë. Nuk kena pas problem me caktimin e pikave. Pikat janë, por kur na lëvizin natën, ne s'kemi çfarë pas çfarë të bëjmë aty që lëviz. Kështu që kemi vendosur tash masa. Mos ta shikojmë që vetëm gjykojmë bashkinë si po i bën punën, vetëm themi se çka ka ndodhur, po i lutem bëni pjesë e këtij mesazhit fuqishëm për Shkodrën e pastër. Ndërkohë në Këshillin Bashkiak u miratua dhe rregulloria për kundërvajtje administrative dhe sankcionet. Po çfarë gjobe do t'i vëmë këtij personit në një kohë që ja imlall kanaqe për bukën e gojës me majt fëmijët e vet? Ati vetëm i marr shpirtin sa i s'ka lek. A ka politika të punësimit bashkia për këta njerëz? Ata që dalin me 1 kg domate, dalin shkreta dhe ata me fitu bukën e gojës, me i vu gjoba tyne, në një kohë që ja ka trek Shkodra për me i fut këta. Ju është ofruar punësim komuniteteve të ndryshme dhe nuk janë dakord të vinë që të marrë një rrugë tek nërmarja ku ka vende punet, por janë më të kënaqur duke mbledhur mbeturina. Në lidhje me ankimimin që mund të bëjnë qytetarët, cila është procedura që duhet të ndjeket? Nuk është parashikuar komisiona elimit, qytetarët mund të drejtohen gjykatës administrative. Ju flisni për gjoba. Por, a menoni diçka se në një citë administrative shumë familje jetojnë me kofsh, edhe aja kofsh një duhet në është 5-6 km me utu për me ushqy? Gjoba është parashikuar për lëvizjet në sheshe publike, në përgjat vizë bregdetare, në zonë turistike, nuk është parashikuar që vendosin gjoba për fshatra. Në këtë mbledhje u miratuan të gjitha pikat e tjera të rendit të ditës, duke nisur nga ndihma ekonomike 6% për shtatorin, vlera maksimale e subvencionit të qiras, dhënia ndihmës për dëmet nga zjarri, transferimi repartit të rendit në pronësi të Bashkisë Shkodër dhe ngritja një komisioni me anëtar të Këshillit për dhënien e titujve dhe emërtesave të rrugëve sheshëve. E vetmja pikë që u hoq nga rendi i ditës është ajo për drejtor të teatrit Migjeni.